progressiva com valores de esquerda e da norte e da parte. Opozita ka një qëllim, t'i jap fund me një herë kushteve në cilat padrejtësia shtyp qytetarët, shkatron prolin e tyre, i varfron, dhe kjo padrejtësia ka një emër, kjo është Edi Rama. Në funksion të këtij qëllimi, ne kemi bashkuar sot gjithë forcat tona, anën mban Shqipërisë, në një projekt ndryshimi i cili merr rjet me votën e shqiptarëve. Ndryshimi në Shqipëri është i pa evitushëm. Edi Rama është investuar të ndalë rrugën e Europiane të Shqipërisë, është investuar të ndalë përpjekjet për zgjedhjet lira dhe të ndershme dhe me 17 maj ka provuar mbar botës se me të nuk mund të ketë zgjedhjet lira dhe të ndershme, me të mund të ketë vetëm dhunim të drejtave të qytetarëve. Ndaj kjo jep sot betejës tonë tash 3 vjeçare për zgjedhjet e lira dhe të ndershme një apel kombëtar dhe ndërkombëtar të pa i njërushëm. Në ditët në vijim, Partia Demokratike dhe Opozita do të përvjojnë hapat e mbëteshëm me qëllim që synimi ynë i ka hershëm për t'i dhënë shqiptarve lirinë e votës pa cilën nuk mund ketë as ekonomi, as zhvillim, as punësim dhe as Europë të realizohet një orë e më parë dhe t'i mundësojmë atyre t'i drejtojnë kutive të votimit për të shporur me një vot plebishitare dhe populore një qeveri uzurpatorët institucioneve, një hajdut ordiner dhe një kriminel të faktuar para gjithë botës si t'il me krimin e 17 majit që do të përpiqemi me gjitha forcat tona të jetë krimi fundit i kësaj qeverie të babzis të krimit dhe të korrupsionit. Zoti Bashapur, dhe si do të largohet Edi Rama dhe a do t'uleni ju sërish në tryezën e reformës zgjedhore do të ketë rikthim? Partia Demokratike dhe Opozita kanë patur dhe kanë treguar vullnet për reformën zgjedhore pikrisht sepse duan që një orë më parë shqiptarët t'i drejtohen kutive të votimit. Sot nuk është përgjegjësia jonë. Me atë që ndodhi me 17 maj, Partia Socialiste dhe Edi Rama kanë hedhur në erë besimin në një proces i cili pa besim nuk është asgjë. Opozita nuk mund të jetë fasadë, përgjegjësia është Edi Ramës. Ka një propozim zoti Pasha nga? Faleminderit për sonte, vazhdoni me mesazhet e sonme dhe jam i sigurt që do të kemi mundsi. Nuk kam parë asnjë propozim amerikan për sistemin zgjedhor. Faleminderit. Propozim për sistem danez zoti Pasha. Lista të hapura, ne jemi dhe do jemi gati për listat hapura dhe për ndryshim sistemi, ju e dini identime për majoritar të pastër dhe dy dhoma për kufizimin e mandateve të deputetëve, të kryeministrit, por asgjë nuk do të ketë kuptim sa kohë që kujdestare e zgjedhjeve është hajduti i zgjedhjeve dhe hajduti i zgjedhjeve Edi Rama. Ka një kërkesë zyrtare që faleminderit ju. Ah, é que partida.